të gjithë rajonit, si kur Serbia të kthehej nga perëndimi. Por kjo mos lidhet me mendoj, Kosovën. Natyrisht, por jo në kurriz të Kosovës. Por në anën tjetër, unë mendoj që fare nuk ka shpresa që Vučićit rreshtohet në krah të perëndimit. I ka thjesht strategji në përmjet të cilave mashtron shumë njerëz në perëndim, por në fakt nuk ka fare shpresë dhe veprimet e ti të fundit, politikat e ti në përmjet të cilës nuk bashkëpunon vetëm me Kremlinin zyrtar, po edhe me njësi paramilitare terroriste si që është Wagneri, dhe i shrujtëzon ato për ta destabilizuar... Absolutisht, për ta destabilizuar Kosovën, Malin e Zi dhe Bosni-Hercegovinën, e pastaj pas këtyre tri shteteve ka synime edhe më shumë. A ka Wagner në veri të Kosovës? Tani, unë nuk do të hyja më në detaje sa i përket informatave që janë të klasifikuara. Megjithatë, rreziku ditëve të fundit ka qenë shumë më i madh se sa në çdo periudhë tjetër që e kemi parë. Prandaj edhe veprimet në çdo periudhë tjetër të pas luftës, të pas pavarësisë, të pas pavarësisë patjetër që po, të pas pavarësisë patjetër që po. Rreziku? Rrezik nga aspekti i sigurisë po flas, për shkak të që të ketë vrasje, që të ketë po tash bomba, përsëri nuk po hyj në detaje, por rreziku që sot Serbia e synon, destabilizimi që sot Serbia e synon është i madh, prandaj veprimet tona duhet të jenë mirë të koordinuara, edhe për brenda Kosovës, po në veçanti me aleatet tonë, dhe e dyta duhet sigurohemi që mesazhet tona të jenë të koordinuara në mënyrë që bota ta kuptoj se çka saktësisht është duke bërë Serbia dhe të parandalojmë rreziqet e tilla, nëse ju e analizoni çdo veprim që Serbia ka marrë prapërsisht këta dy muajt e fundit, do ta shihni që është identik me veprimet që Rusia kishte ndërmarrë në vitin 2014 kur aneksoi territoret të Ukrainës. Nga dorëheqjet e serbëve lokal, siç kishte ndodhur edhe në Ukrainë kur rusët që janë pakica atje ishin detyruar të japin me skenarin rus. Është skenari identik në fakt. Kushdo që e ka hulumtuar pak skenarin e vitit 2014 është skenar identik. Në detaj është duke u përdorur. Po në çfarë shoqëroi perendimi... ai skenar çoi edhe në luftë, ne kemi së Rusinë dhe Ukrainën. Megjithatë tani perëndimi është shumë i vetëdijsuar sesa që ka qenë në vitin 2014 se